Jenë 600 veta që përna ndjekin në YouTube, luft njëri me tjetërin kush kënë? Pa da ka! Ande mba më ndjetë, dhe ha, qa jeni o zot. Du me bo një sondash. Kënë keni me votu? Pa komente ju lutem, edhe pa më thirë dy herë se edhe ju besoj doni me ditë pra përsisht një rezultat. Zëtë vendusëm. Okej. Okay. Kënë keme votu? PDK. LDK. LDK, a tha? Po. PDK. Zëtë vendusëm. PDK, na u imez go pak. PDK, nëni. Kënë? PDK. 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 Po. Kënë keme votu? Zëtë vendusëm. Si të gjatë për mushën dhe vëvën. Vëvë, yes. Alo? Me sy të përlotur dhe. Po të keshët që janë izi mirë bobe dhe ja dhe. Po të dërkën. Alo. Hajde. Dhe. Alo. Mirë se erdhe. Unë e fatosit, PDK, që. Okej. Tjetra të keshë pak edhe për PDK se u bo probleme dhe me kesh. O, zot. Mirë se erdhe. Mirë se dosjen. E okej, tjetra. Ku baras po shkojnë? O, që varjet e lit! Okej, tjetra? A, ta këshyën, a, kërë më të gëjë. Po të kërën! E kena votu vetë vendosin, pra se votojnë po të kërën. Bobën Hashimin, po të kërën. Opa! Kënë keme votu? Po të kërën! Por shkëm dhe i tje. Kënë keme votu? Lëmera për gjikon. Po të kërën! E jenë vejkje, po të kërën. Alo, përshëndetje. Për kënë po votojmë? Po të kënë. Alo, përshëndetje. Po, e dashur, për kënë keme votu? Vetë vendusje. Vetë vendusje. Për kënë keme votu? Bedre Ongzën. Për? Bedre Ongzën. Okej. Po të kënë. Për të kënë Bedre Ongzën. Po të kënë! Ajt, okej. O, umë shtenë në shiret e mërgjend, mu nodi me gjithë e amin, a bovën! Miru pafshim. Vëtëndosin, vëtëndosin. Mirë se erdhe. Për? Për? Për dëkë. Për? Për dëkë. Okej. Mirë më njëz. Mirë më njëz. Besni ku ka qene gjëvë, vë. Për kënë keme votu njëri? Okej. Alo. Hajde, për kënë keme votu? PDK. PDK, Sola Jashori. Kënë keme votu? PDK. Ku? Alo, kësimi për LDK. Për LDK. Për Albin Kurtin, mamë gjithë. Për Albin Kingun. Për Albinin. Mirë se erdhe? Për Albinin. Për shëndetë për PDK, ma shëmë thoshën. Albin Kjutin. Kjutin? Më knasët me këto epitete. PDK. Për Albin Kurtin. Dë më thonë, mes dy partive është krejt lufta, vetë vendosje PDK. Alo, për shëndetje. Mirë se erdhe? Isë një gjitha, bëbë. Vetë vendosje. Kënë keme votu? Gjorshkim, Arshtelim. Okej, faleminderit shumë. PDK, PDK. PDK. Vetë vendosje gjithmonë. Vetë vendosje. Ministrin e Arshtelim. PDK, PDK. PDK. Bezhet të basullet. Alo, vetë vendosjen. Bujorit mos janë njerëz që katë herë kanë thirrë. Vetë vendosjen. PDK. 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 LDK. PDK. Ato si i shkatërën që ta që po votojnë ka dyjarë, Albin Kurtin. Bezhet Hanë, zë në shtokë i pokëm, një herë e për gjithë mund. Kënë për votojmë? Albin Kurtin. Kënë kemë votu? Kurta. Guxo? Po, kartin Guxo. Okej. Kënë kemi votu? Albin Babën Zijet. Kënë kemi votu? Vëdëndosje. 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 Sot i madhë. E, LDK-ja, OK-ja, AKR, Guxo, i një të punu ju, a që i një të bu? Ndërshta dhe pse jom krejt jashtë dhe së jom të i përcjell hitë se prita që shtu rezultatin. Në radar, sot ka fituar! Jo, guxo një vot, AKR një vot, AK një vot, LDK-ja i ka 4 vota. Në vendin e dytë është... Me 35 vota vetë vendosje! Ndërsa,
Partia ma e votume së drador, për kaç minuta asoj kishim dispozicion, është Partia Demokratike e Kosovës me 40 vota. 5 kanë diferenci una me tjetërën. Ajde, urime, këzuar, brajnë! U kryo edhe kjo farpune se bolë zërë e kompasë.